ndërruar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe ju ftoj të ndiqni këtë edicion informativ këtu në Besh TV. Forumi Gruas në Elbasan në bashkëpunim me Bashkinë e Belçit organizoi sot një fushatë sensibilizuese për barazinë gjinore. Ndaj për më shumë detaje le të ndjekim kronikën e përgatitur. Dhuna është një fenomen i lindur së bashku me natyrën njerëzore. Ajo jeton dhe na shoqëron si paundjer e pakontrolluar gati si një epidemi. Shpeshherë dhuna është kthyer në tragjedi, por në rastet më fatlume ajo e shoqëron si një hije jetën e njeriut. Nuk e egzagjerojmë po të themi se dhuna dhe krimi në familje, vitet e fundit kanë triumfuar mbi llojet e tjera të krimeve. Të gjitha pritjet e burrave janë prirjet e grave, e me gjithë këto gruaja është më pak se burri. Pikërisht për këto motive, çdo shoqëri civile lind dhe zhvillohet në momentin kur bëhet e përgjeshme dhe përpasoi arrin dhe të kontrolloj efektet kriminale. Dhuna nuk është gjë tjetër veç se konkretizimi i agresivitetit, që përcaktohen nga padrejësit të posuara, nga pamundësia për t'i dhënë vlerat e duhura të drejtave. Ndaj për të gjitha këto arsye të rënditura më lart, Shoqata Forumi i Gruas Elbasan është autorizuar nga Ministria e Drejtësisë për të ofruar ndihmë juridike parësore falas për të gjithë qytetarët që nuk kanë mundësi ekonomike për një avokat privat. Kjo ndihmë konsiston në disa aspekte si dhënia e informacionit, dhënia e këshillimit mbi procedurat e ndërmjetësimit, përfaqësimi përpara organeve administrative e të tjerë. Çfarë duhet të di një grua e dhunuar sot dhe një mesazh sensibilizues për të? Një grua e dhunuar duhet të di që sot ka shumë ligje, ka shumë akte nën ligjore që janë në mbështetje totale të grave dhe të vajzave me probleme dhune. Gjithashtu, një grua e dhunuar duhet të di që ka shërbime konkrete. Forumi i Gruas është një shoqat jo fitim prurse që quhet që për 21 vite rradhazi me mbështetjen e donatorve shumë të fuqishëm, ku donatori ynë strategjik është qeveria suedeze dhe më pas janë organizatat e kombeve të bashkuara dhe bashkimi Europian, ka bërë tre shërbime dhe vazhdon të bëj tre shërbime konkrete për të mbijetuarat e dhunës në familje. Shërbimi parë është një qendër këshillimi, e cilë ku psikologja pret gratë të vinë direkt dhe të realizoj seanca psikologjike ose në përmjet telefonit. Dhe këtë lloj shërbimin, un kam kënaqësinë ta ndaj me median tuaj sot, ne kemi shtrirë në të 7 bashkitë e qarkut të Elbasanit me qëllim që t'ju krijojmë lehtësira grave, mos të vinë deri në Elbasan, por të vinë direkt në qytetin e tyre. Konkretisht në bashkin Belësh është një psikologë re që ka filluar punë. Un dua të falenderoj jashtë masë bashkinë e Belçit dhe bashkitë e tjera të qarkut, të cilët na krijuan lehtësira në dhënien e një ambienti për këtë psikologe, që pavarësisht se do punoj në bashkinë e Belçit, është totalisht në varësi të forumit të gruas Elbasan. Dhe gratë kanë shumë lehtësira të vinë direkt tek Limaneta dhe të diskutojnë problemet e tyre të dhunës me qëllim që të orientohen drejt zgjidhjes së tyre. Shërbimi i dytë i rëndësishëm që ne bëjmë është një studio avokatore, ku avokatja e forumit të gruas i përfaqëson direkt në gjykatë gratë për një çështje divorci. Dhe shërbimi i tretë që ne kemi është një strehës emergjente. Në qoftë se në mes natës ka ndodhur një dhunë dhe gruaja dhe fëmijët nuk kanë ku të shkojnë, policia e sjell tek forumi i gruas, aty akomodohet, aty është një ambient shumë i përshtatshëm për të veshur, për të ushqyer dhe për të jetuar deri në 5 ditë. Ndërkohë, ne përgatisim bashkë me policinë urdhrin e menjëhershëm të mbrojtjes dhe e mbijetuara e dhunës pastaj mund të drejtohet në stresën kombëtare, mund të kthehet në familje ose në qoftë është në risk. Forumi i gruas ka një tjetër shërbim shumë të rëndësishëm që gjen një apartament me qera për një periudhë kohore të caktuar. Dhe gjëja e fundit që ne bëjmë janë fushatat e ndërgjegjësimit si kjo që bëm sot, ku ne mbledhim njerëz, flasim për ligjet, flasim për shërbimet, me qëllim që ato të njihen, sepse njerëzit nuk kanë informacion. Dhe kjo gjë është shumë e rëndësishme. Ne para disa ditësh, Ministria e Drejtësisë na ka autorizuar që të afrojmë këshillimin ligjor falas për njerëz në nevojë. Pra, unë i bëj thirrje gjithë komunitetit të Belçit që nuk ka para për të marrë një avokat privat, të drejtohet
pran forum, ambienteve të forumit të gruas, ose të marri në telefon në dy numra që ne kemi afishuar, në njoftime të ndryshme që ne kemi vënë, jo në vetëm në bashkinë e Berçit, po dhe në njësit të tjera administrative. Unë i faleminderit juve për shansin që më dhatë për këtë intervist dhe doja ta mbyllja që është një gjë shumë e bukur, kur ne punojmë gjithë bashkë, bashkia, policia, shëndetësia, arsimi, pra të gjithë bashkë për të ndihmuar një të mbijetuar të dhunës në familje. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, këto ishin materialet e përgatitura për ditën e sotme. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë me takofshi.